Mirëmëngjesi Flora për juve dhe për krejt ata që po na ndjekin. Peja sot e gjetëm me shumë mjegull e me temperatura të ulta, por ne arritëm që të vinim edhe pse pak me vonesë, arritëm që ta gjejmë banorin i cili na ka raportuar vazhdimisht në faqen tonë raporto 10 për të paraqitur problemin e tij që ka me energji elektrike. Sipas Recep Bytyçit, kjo pjesë, ky fshat i Vitomericës, pra, ka probleme me energjinë elektrike ku nuk funksionon në dy fazat të energjisë elektrike, por për më shumë detaje do të flasim këtu së bashku me zotri Bytyçin. Mirëmëngjesi zotri dhe faleminderit që më përkohët. Mirëmëngjesi. Po kemi problem që 5-6 ditë i kom njoftu, i kom thirrë në telefon, dy faza nuk ka. Livrit rryma ta në kohën, nuk punojnë asgjë, as frigorifer, as televizion, as kur gjo. Që 5-6 ditë i kemi njoftu, po ala kur gjo s'na kanë dhonë përgjigje. Po, që sa kohë po ballafaqohemi me këtë problem? Oshtë, kemi pas si 10 ditë, po ka qenë pak problemi, një fazë nuk ka qenë. Tash ka vazhdu edhe faza e dytë, veç me një fazë. Edhe ajo fazë po ngarkohet edhe nuk po ka mundësi kur gjo me to. A ndodhë vazhdimisht kur rritet edhe numri i banorve në këtë pjesë, duke pasë parasysh që tash janë festat e fundvitit dhe mërgjumtarët vinë? Është kjo arsyeja apo nuk ka ndonë dojherë tjetë? Kemi pas probleme. Ta shmërgjimtarët kanë ardhë të gjithë dhe vërtet janë çuditur, s'ka rrymë. S'ka rrymë, nuk po ka, apo nuk po të regojnë pse, ç'ka problemi. Që 5 ditë, krejtë sendet janë prish, në frigoriferi kemi gjujtë, kur gjus po mu me ble, veç ushqime të shpejta ta është diska. Që që një vetë, që tërë i plotë. S'ka dritë, s'ka poqime dhe s'ku gjo. Si po funksiononi me gjeneratorë dhe qirinë? Po, pa i dhezet ka një dritë, sa dhezet, sa ndalit. Që ashtu, që shpo më nëmë? A keni mujtë me ranë kontakt me kejtëse? Kom thirë, mbi një, që një, pe datës 22 për shdo ditë. Unë si, plus tjerë që kanë thirë, po ta shëqëm një ekip, ta shëqëm një ekip, ekipa kur ka. Edhe gjë kemi bu një peticion, e kanë që këta, kom shqit, e kanë që ka thonë, ta shëqëm një ekip, po kur gjo, s'ka që si shpeshini vetë, të total. Do të rrëbëty që po i shoqë që dhe shtyllat elektrike nuk qenë kanë gjandje të mira, keni raportu ndo njëherë, sepse po paraqesin në rrezik me qenë se qenë kanë edhe afër shtëpive. Kem njoftu që s'ka java që u qitë këtu një, këti pronarit, këtu u qitë e re. Edhe një ma poshtë atë u qitë e re, tash a kanë pagu me tollat veta, a kanë pas një psi nuk e di. A kanë qenë edhe ato në këtë gjendje? Po, për që ta i kanë qitë, që shok kjo krejtë jonë. Qërë, para dy vite gjatë erës se ka frymë, më ka ra një shtyrë në barë, i në ardhë që kanë pru një tjetër të vogël edhe kanë lidhë për to, a zë tjetër së kanë busë. Që shë një qëri ka vla. Thëmija, të në ditën mundën me lytë me to. Ja, të shë. Dhe për fund, sa preferësisht është tensioni, a keni mujtë me ma? Kanë tregu shumë është i ollë që nuk mundot kur gjo me punu. Nbi një qena, zdi që shkana ajo, kanë thonë dhe që shumë është i ollë. Së mundot me funksionu kur gjo. Dërsa ndërprerjet energjisë, a keni ju këtu më shatin e ju? Ndërprerjet i kemë. Kënë reduktimet? 2 orë dhe në 3 orë. Po plus ajo edhe kur po vjenë nuk po ka kur gjo. Dhe me thonë që 5 ditë jemi pa hishë parim, që s'pa mundën ku gjo me po. Faleminderit shumë. Faleminderit juve.